Pash ishe shumë siklet. Hmm? Ishe shumë siklet. Jo, nuk është, po mu nuk, për shembull, mu personalisht nuk më ka ndodh as një mashkulli m'ja njoft nanën, a din? Nuk më ka ndodh asnjëherë dhe, a din, isha pak siklet, po që, a din, kisha qef me shiju ju momentin e ju ma shumë, a din, edhe nuk disha që me bo, thësha, a din, a ti lo vet me ik, të në thësha në qofë se iki del keq, Jo, mu për të në thësha në qofë se rri, a din, mos pi bjen keq se ju doni me nejt bashkë, a din, nuk disha me ta priqë momentin tonë me mamin. Jo, mu për nejtë bëne hap prapa, sa çdo nëse s'jam mund, thash. Jo. Mami Unë nuk desha vjen m'ja siklet. ulon momentin e ju. Është tip që nuk vjen siklet. Trenave për bileta. Shumë e mirë, shumë. Sa herë hyn po. E pra. Ju pritën ka herë. Shumë e mirë, në ekstrem. E po vetë. E ngjove mamin që e tha aty, që hera parë që e shoh çunin. A s'ka pa më përputhen me naj femra? Qa lidhje ka përputhen me këtu?